të nderuar qytetar, duke marrë shkas nga njarja e sot me tragjike, u shprejmë gushullimet më të ndjera, familjes së të ndjerit Lear Kurti dhe dënojmë me ashpërsi aktin kriminal të përsëritur të vrasësve me uniform të policisë së shtetit që po marrë njëtën të rinjëve shqiptarë në rrugë dhe në komisariate si në rastin e të ndjerëve Klodian Rasha dhe Ilvi Meta. Humbje e një jetë, në një mosh kaqtare, është jo vetëm një tragedi familjare, por ka të thellë mbar opinioni publik dhe besimin e qytetarve të korganet lishë misioni të cilave është pikërisht mbrota jetës, rendit dhe sigurisë publike. Bëjmë thirje për zbardhjen sa më parë të rethanave të vdekjes tragjike të të riut Lear Kurti dhe vendosjen për para drecësis të përgjezve për këtë tragedi të pa justifikueshme. Kjo një gjarje ka që gjike, që ka të rënditur sërish opinoni publik, nuk do tjetë e fundit sa ko në pushtet, tjetë Edi Rama, Bledi Quqi dhe falangat e tyre të inkriminuara në policinë e shtetit që u dhehiqen nga parimi, pa krim, nuk ka zhvillim. U bëjmë thirja të gjithë të rinjve shqiptarë në mbarë vëndin, të shprejnë revoltën e tyre të fuqishme, ndekësa e vrasje mizore që rëndon në ndërgjegjen e Edi Ramës dhe bledi quqit. Ministri i brëndshëm duhet i apë me i herë dërheqëm. Falenderit.